Shëndetje nxënës, jam Ilajm Shefqeti, mësimdhës i matematikës. Sot para jush do të paraqes një formë kuizi lidhur me inekuacionet që ka karakter të ushtrimeve lidhur me këtë kapitull. Pyetja e parë lidhur me këtë pjesë të ushtrimeve është cili rast prej këtyre paraqet inekuacion. Cili rast prej këtyre të trijave paraqet inekuacion. Nëse analizojmë të parën, kemi një shumë të dy numrave, do me thonë nuk është inekuacion. Rasti B, kemi 3x minus 1 me mbëdhës e 5. Ky është inekuacion. Rasti C, edhe nëse analizojmë, do me thonë kemi me barazim, të lidhur me barazim. 4x plus 7 barabartë me 3 është ekuacion. Shohim përgjigjen, kemi rasti B është i saktë, do me thonë inekuacion është 3x minus 1 me mbëdhës e 5. Pyetja e dytë, bashkësia e vlerave të ndryshorës x të tilla që x i më i madh se minus 4 e më i vogël baraz me 5 e paraqitur si interval është njëra prej këtyre, cila prej tyre është e zgjidhja saktë. Shohim shenjat e jo barazimit me vogël, këtu i kemi klopat e vogla, këtu të mesme. Tash ku janë klopat e vogla, njëra prej tyre duhet të jetë saktë sepse këtu është me vogël. Këtu me vogël baraz, atëherë këtu e kemi pjesën e intervalit të hapur. Nësa masi është kjo barabart, duhet të jetë intervali mbyllur. Do me thonë, kemi përgjigjen e saktë në B. B është përgjigja e saktë, pra prej minus 4 deri në 5, 5 që është e mbyllur. Pyetja e tretë, cili është dallimi ndërmjet numrit të zgjidhjeve të një inekuacioni dhe të një inekuacioni linear? Kur zgjidhim një ekuacion, kemi rastet e mundshme, mund të ketë një zgjidhje, mund të ketë më shumë zgjidhje, ose mund edhe të mos ketë fare zgjidhje që quhet kontradiksion. Shohim përgjigjen. Ekuacioni mund të ketë një zgjidhje të vetme, pa kufi shumë zgjidhje, por mund të mos ketë zgjidhje fare, ndërsa inekuacioni ka një bashkësi të zgjidhjeve. Nëse me rastin e zgjidhjes të një inekuacioni, rezultati i fituar është x më e vogël se 3, cili është intervali i saktë për bashkësinë e zgjidhjeve të tij, në A, prej 3 deri në infinit, prej minus infinit deri tek 0 duke përfshirë 0, apo prej minus infinit deri tek 3. Tash kemi këtu vlerat x më të vogla se 3, këtu i bie që janë më të mëdha se 3, këtu më të vogla se 0 duke përfshirë 0, ndërsa këtu është prej minus infinit deri tek 3. Do me thonë, këto vlerat të gjitha janë më të vogla se 3. Shohim përgjigja e saktë është C. Përgjigjen e saktë kemi në C. Shkojmë me pyetjen e 5. Cila nga vlerat minus 2 apo 3 apo 4, 5 apo 7 është një zgjidhje e inekuacionit? Se inekuacioni ka shumë zgjidhje, por një zgjidhje e këtij inekuacioni 4x minus 3 më e madhe se 17, cila prej tyre është një zgjidhje. Nëse i përvoni vlerat me radhë, minus 2 e përvoni, 4 herë minus 2, minus 8, minus 3 bëj minus 11, negativ s'mund t'jetë më i madh se 17, negativ vjen më të vogël edhe se 0. Vlera tjetër 3, 4 herë 3, 12, minus 3, 9, 9 që nuk është më i madh se 17, do me thonë as kjo nuk është zgjidhje. 4 herë 4, 16, minus 3, 13, nuk është më i madh se 17, e provojmë 5-shin, se kemi edhe këtu si opcion 5-shin. 4 herë 5, 20, minus 3, 17. Atëherë është kjo zgjidhje? 17 doli. 17 më i madh se 17. Nuk është as kjo zgjidhje, me siguri nuk është. Sepse nëse do të ishte këtu edhe barabart, atëherë 17 do të ishte barabart me 17. E shohim vlerën që na ka mbetë 7-shi. 4 herë 7, 28, minus 3, 25. Më i madh se 17. Atëherë kjo është zgjidhja saktë në C. Shkojmë me pyetjen e 6. Cila është bashkësia e zgjidhjeve të inekuacionit x minus 4 më e madhe se 2 e më e vogël se 8, ose x minus 4 është ndërmjet 2-shit dhe 8-shit. Në qoftë se të tri gjymtyrëve të inekuacionit u ashtojmë numrin 4, me që këtu është minus 4, i ashtojmë numrin e kundërt, atëherë 2 plus 4, 6.
Cila prej këtyre është 6, kemi këto 6. Nga ana tjetër, nëse ja shtojmë 8 si t'ja shtojmë 4, bëhet 12, shumë 12. Edhe këtu minus 4 plus 4 0, atëherë nëse këte zgjidhim ngadalë sipas që kemi mësuar më herët, atëherë kemi rastin A si zgjidhje të saktë. Pyetja 7. Gjatë zgjidhjes së inekuacionit 3x më e madhe se 5x plus 6, arrim edhe në hapin vijus. Domethënë gjatë zgjidhjes rrim edhe tek ky hapi, minus 2x më e madhe se 6. Tani, cila është zgjidhja e inekuacionit këtij? Cila është zgjidhja e këtij inekuacioni atëherë? Këtu nëse pjesëtojmë minus 2, nëse pjesëtojmë numër negativ, atëherë ndron shenja. X-i del më e vogël, 6 pjesëtuar për minus 2, minus 3. E para është x-i më e madhe se 3, x-i më e vogël se minus 3, edhe x-i më e vogël se 3. Tash me që tham, ndron kohja 6 pjesëtuar për minus 2 minus 3, e kemi rastin B. Zgjidhja saktë është rasti B. Gjë që mund të provohet edhe vetë mund ta provoni drejt për drejt në inekuacionin edhe në fillim. Nëse këto zaventësojmë minus 3-shin, kjo anë është minus 9, më e madhe. Këto 5 herë minus 3 minus 15, minus 15 plus 6. Minus 15 plus 6 e njësojmë edhe në del minus 9. Këtu e kemi minus 3 herë ma e vogël se minus 3 do të me qenë. Domethënë minus 4 mund ta provojmë. Nëse provojmë minus 3 na del barabartë. Atëherë më të vogël se minus 3, minus 4, minus 5 me radhë, kështu më të vogël hala. Kemi pyetjen e fundit, pyetja 8, është paraqitur zgjidhja e inekuacionit në mënyrë grafike. Cili prej këtyre inekuacioneve e ka zgjidhjen e paraqitur grafikisht? I pari, i dyti apo i treti, cili kur të zgjidhet, zgjidhja në formë grafike del kjo, x-i më i vogël se minus 2-shi. Do të më i provu, domethënë me i zgjidh. Nëse provojmë të parin 3x minus 6, atëherë minus 2x. 3x minus 2x mbetet vetëm x, 10. Këtu e patëm minus 6, atëherë do të më jashtu 6 të dy anëve, të knejnë 16. X-i më i madh se 16, atëherë nuk është saktë A-ja, me siguri. Këtu 2x plus 3x 5x minus 22 më e vogël se minus 7. I bëjmë llogaritin njësimit, domethënë jashtojmë 22 këtu. Atëherë këtu e kemi minus 7 plus 22, 15, edhe në këtë anë minus 22 plus 22, 0. 5x më e vogël se 15. Kur pjesëtojmë me 5, 15 pjesëtuar për 5, 3. X-i më e vogël se 3. Kemi prej këtu x më e vogël se 3. Edhe na meti rastit C, minus 10x plus 17 më e madhe se minus 3. Atëherë, ja zbresim 17 të dy anëve, minus 10x, 17 minus 17, 0, më e madhe se minus 3 minus 17 bëjnë minus 20, e kemi minus 10x më e madhe se minus 20, pjesëtojmë me minus 10, x-i ndron kohja më e vogël se minus 20 pjesëtuar për minus 10 është minus 2, është 2, pozitiv 2. X-i më i vogël se 2, domethënë kjo është zgjidhja e saktë është në C. Shohim e kemi edhe zgjidhjen e rastit në C. Minus 6x minus 4x më e madhe se minus 3, atëherë këta 2 bëjnë minus 10x plus 17. Këtu po mungon 17, që domethënë nuk është përshkruar tamam inekuacioni plus 17. Edhe zgjidhja është x-i më i vogël se 2. Suksese nxënës këtë mund ta provoni edhe vetë, domethënë pa ai shiku zgjidhet mund ta provoni edhe vetë. Suksese, mirë pafshim në njësi tjetër mësimore.